gjërat që çdo femër duhet i di. Ato që gjithmonë flasin për femrat nuk i njohin mirë. Ato që gjithmonë flasin keq për femrat nuk i njohin fare. Femrat janë qenie njerëzore të bukura, njëkohësisht delikate, por ndonjëherë edhe të pakuptueshme. Të futesh në botën e tyre është si një univers pambarim, pasi gjithmonë ka diçka të re për të thënë. Pavarësisht gjithave, janë disa gjëra që çdo femër duhet i di, ose disa prej tyre ndoshta i din, por duhet të fillojnë të mësohen me këtë gjërë. Jo çdo një e ka trupin që dëshiron dhe jo çdo një e ka atë të njëjtë me modelet që shfaqen në kopertina, kështu që çdo femër mund të ketë disa rrotulla kur përkulet. Rëndësi ka të duash trupin tënd dhe të jesh rehat me të. Shpesh femrat konsiderohen si gjini e dobët, mirë po t'i shfaqish emocionet e tua është një shenjë force dhe jo dobësie si që marrin të tjerët. Normalisht që çdo femër kërkon vëmendjen dhe dëshiron të jetë në qendër të saj, mirë po kërkon një respektin jo vëmendjen, sepse jini të sigurta që zgjat më shumë. Zgjoheni nga gjumi dhe kur përgatiteni të dilni para pasqyrë dhe shikoni një grumbull flokësh pa formë, mos u mërzisni pasi nuk jeni të vetme. Çdo femër e ka këtë problem dhe njerëzit më të bukur në botë qohen me një bad head, siç thon amerikanët. Pavarësisht se çfarë ndodh, mos harro se prioritet duhet jesh ti, jo të jesh një opsion apo plan rezervë. Shumë femra kanë problem vjëzimin që i bëhet barku të tyre pas lindjes. Mos u shqetësoni, kujtoni vetëm pak që ka nëna që dëshiron të kenë ato vija nëse do mundin të lindin ndonjëherë. Femra gjithmonë ka një instinkt të mprekt dhe gjitha që duhet të bëni është i besoni instinktit tuaj. Jeni një grumbull shoqësh dhe shikon se si ato kanë gjithçka dhe ti je një lëmsh me jetën tënde, mos u mërzisni sepse është thjesht imagjinata juaj ku çdo femër mendon se ka një shoqe që i ka gjithçka. Femra, një këshill, nuk është më rëndësi se sa e madhe, e pastër apo e rregulluar është shtëpia. Rëndësi është se sa e lumtur është ajo shtëpi. Ti je një mbretëresh dhe përqafoje këtë ide. Femrat marrin shumë komplimente nga të gjithë dhe duke që gjitha e shijojnë këtë pjesë, por përveç kësaj fillojnë një besojni sepse kur dikush ju komplimenton, me të vërtet mendon ashtu. Edhe diçka të fundit, femrat janë si generalet, nuk ju intereson që humbje ju ka shkaktuar një fitore.